Vrasja e biznesmenit Artan Santo ka zbritur në kuvend duke u bërë objekt debati në Komisionin e Ligjeve mes Ministrit të Brendshëm Saimir Tahiri dhe deputetve demokrat. Ministri i Brendshëm ka kërkuar që kjo çështje të mos politizohet, ndërsa shtoi se duhet nxitje për prokurorin për ta zbardhur atë. Këto Tahiri i tha në përgjigje të akuzave të deputetit demokrat Eduart Halimi se siguria publike është në nivel kritik. Siguria publike përbohet nga grabitjet me armë, nga vrasjet me armë zjarri, nga kriminalë që lvizin me motor pa targa me javë tëra rreth kësaj godine dhe vrasin aty 50 metra më larg, mos më qesni. Zoti ministër, po të lutem 50 metra më larg. Zoti Halimi, biznesmenës e vendit, sa i përket ngjarjes fundit që ndodhi në blok për zotin Santo, është sigurisht një ngjarje shumë e rëndë. Ne po hetojmë. Hetimet janë shumë të vështira. Prokuroria po drejton hetimet dhe ka nevojë për nxitje më të fortë. Bëhuni bashkë me policinë e shtetit, sepse lufta kundër krimit organizuar dhe kriminalitetit me jaka dhe kollare nuk luftohet vetëm nga policia, por duhet luftohet nga të gjithë bashkë. Në mënyrë që mos shqetësoheni kur ju kërcet të këmbët, por shqetësoheni kur kërcet kriminaliteti për çdo qytetar. Dhe mos politizoni luftën kundër krimit. Duke ju referuar 13 vrasjeve të biznesmenve gjatë 6 muajve të fundit, deputeti i djathtë Eduart Halimi ka kërkuar të di se sa e garanton policia e shtetit me këto projekt ligje të armëve sigurinë e qytetarëve dhe se nuk do të vriten biznesmen të tjerë. Por ministri është përgjigjur në këtë mënyrë. Nuk merret me armët e paligjshme të shpërndara në popullsi që ja kemi faturë atij që keti mbi kokë. Që në 97-ën e hapi dyert dhe e ka katandisur Shqipërinë me çdo shtëpi nga një armë më e pakta. Jo më nga e, jo më nga ligji, nga ligji. E dyta. Mirë. Pse ju bënit gjyqtar sekretare tuaja, sot jemi në deregjen që kriminel me gjyqtar të korruptuar të bëhen pal me krimin dhe të nxjerrin kriminalët jashtë dhe policisti duhet të luftojë me pështymat e kriminalitetit që riciklojnë gjyqtarët, po ne do bëjmë të pamundurën që betejën me kriminalitetin ta fitojmë bashkë me qytetarët. Ata që quani 13 biznesmen, shikojini mirë përcaktorët, në qofse për ju biznesmen do të thotë kriminel që lajnë pasurinë dhe bëjnë pallate, këta për ne nuk janë biznesmen. Paktën duhet pranoni një gjë. Ligjet që ka sjell ai janë cilësisht të ndryshme nga ligjet që bënit ju. Se ju deshët i mbani të armët sheshit.